Do të shkojmë në Shkodrë te Simon Shkreli në këto momente, të shkojmë se cila është situata në spitalin e Shkodrës, aty ku janë, në mos gabojmë, rreth 17 të shtruar, por që 16 prej tyre janë në gjendje më të rënduar, janë në reanimacion, ndërkohë që duket se ka një ulje të ritmit të vaksinimeve në Shkodrë që konsiderohet të jetë qendra e dytë më e madhe e vaksinimit pas asaj të Tiranës. Simon, të përshëndes. Ta nisim pak nga situata e spitalit, të lutem. Përshëndetje, Juli. Atëherë, në spital, mëngjesin e ditës së sotme, një rreth 50 vjeç ka humbur jetën, duke qenë se është prekur nga COVID-19 dhe ka pas disa ditë që ka qëndruar në spitalin rajonal të Shkodrës, në repartin reanimacionit, por që për shkak të infeksionit nuk ka arritur që të mbijetoj infekcionit, për kundër për pjekjes së mjekve dhe stafit mjekësor. Ndërkohë që aktualisht në spitalin rajonal të Shkodrës janë të shtruar 17 pacient, gjithsej 17 pacient, janë 6 në reanimacion dhe 11 në repartin e infektivit në këtë spital. Sipas bluzave të bardha të spitalit rajonal të Shkodrës, gjatë gjithë këtyre ditëve që nga hapja e spitalit COVID, në repartit COVID në spitalin rajonal të Shkodrës, ka pasur një shifër të qëndrueshme, të mishtu një qëndrueshmëri sa i përket shtrimeve në spitalin rajonal të Shkodrës, ku nuk e kanë kaluar shifrën e 22 pacienteve të shtruar në këtë spital. Me humbjen e jetës së 50 vjeçarit mëngjesin e ditës së sotme, kemi numrin pra rreth 12 pacientët cilët kanë qenë të shtruar në spitalin rajonal të Shkodrës të prekur nga COVID-19 që nga hapja e repartit, pra që kanë humbur jetën në këtë spital. Ndërkohë si më ndalimi pak tek procesi vaksinimit, janë rreth 1350 mësuesit që duhet marrin vaksinën, një treta e tyre ka marrë vaksinën deri tani, pse janë ritmet kaq të ulta? Ka mungesë të dozave të vaksinës, ka le të themi pasiguri, droje nga ana e mësuesve për shkuar të marrë vaksinën, apo ka arsye tjera? Fillimisht ka pasur droje, ka pasur themishtu një lloj stepje, por që me vendimin e EMA-s, ku vaksina AstraZeneca është e sigurt, krijon antitrupa dhe nuk ka asnjë lloj problemi sa i përket atyre problemeve që u tha në media për krijimin e trombozave, mësuesit kanë filluar që të vinë. Një pjesë e mirë që është vërtet e mësuesve të Shkodrës se kanë kaluar COVID në këto periudha të fundit, pra dhe presin që të kaloj edhe një fazë që të vaksinohen. Nuk është më ritme të ulta, është më ritme pothuajse të kënaqshme sa i përket vaksinimi i mësuesve të paktën sipas drejtorisë shëndetit publik ose njësisë së kujdesit shëndetësor në Shkodër, që po kryen edhe monitorimin dhe vaksinimin, ndërkohë që ka edhe mësues të cilët në këtë periudhë, duke qenë se është edhe periudhë virozash, kanë pasur edhe shqetësimet e tyre sa i përket prekjes nga virozat e ndryshme të stinës, kanë qenë edhe me terapi dhe duhet ta shtyjnë për një moment të dytë marrjen e vaksinës këto edhe sipas protokollit. Këto janë disa nga arsyet kryesore, por që ka edhe mësues të cilët e kanë shumë frikë marrjen e vaksinës në përgjithësi, jo vetëm AstraZeneca, por të gjitha llojeve të vaksinave që kanë ardhur në vendin tonë. Ndërkohë që ditën e djeshme ka filluar edhe procesi vaksinimit për pedagogët e Universitetit Luiz Gurakuqi, nga 160 pedagogë të Universitetit Luiz Gurakuqi deri tani janë vaksinuar rreth 100 nga ata, pra pjesa më e madhe e tyre, ndërkohë që janë në fund të dozave të dyta, pra të rivaksinimit, nga 2994 në total që janë vaksinuar në periudhën e parë mjek, infermier dhe të moshuar 80 dhe 85 dhe 90 vjeç në disa fasha të ndara, aktualisht kanë marrë janë rivaksinuar, pra kanë marrë dozën e dytë të vaksinës rreth 2640 persona, të cilët pra kanë përfunduar këtë fazën e parë dhe fazën e dytë të vaksinimit dhe kemi në ritme të kënaqshme. Ndërkohë që brenda pak ditësh pritet që të fillojë edhe vaksinimi masiv dhe vaksinimi pastaj të nisë dhe të shpërndahet në përqendrat e ndryshme shëndetësore në Shkodër dhe që do të jetë më lehtë, themi kështu. Por që deri në përfundimin e kësaj faze, e cila pritet të zgjasë
edhe pak ditë këtu tek qendra e vaksinimit në Shkodër, pastaj do vijë vaksinimi masiv në qendrat shëndetësore të ndryshme të qytetit, jo vetëm qytetit, por edhe të fshatrave të ndryshme të gjithë qarkut të Shkodrës. Faleminderit atëherë Simon, falenderoj edhe për këtë raportim për cilës së situatës në Shkodrë, sa i takon situatës në spitalin rajonal të Shkodrës, që është tashmë spital COVID dhe procesit të vaksinave.